Tirana aktualisht mund të konsiderohet si një hapësirë në proces ndërtimi, ku në një hark të shkurtër kohor pritet të përfundojë një seri me ndërtesa të larta në formë kullësh, si edhe të përmasave më të ulta, të cilat kryesisht mbajnë firmën e disa prej arkitektëve me famë botërore. Sot, patëm fatin të takojmë Winy Maas, autor i projektit të Downtown One, Tirana Sarop, gjithashtu i njohur edhe për projektin e restaurimit të piramidës në Tiranë. Me bujari, na mundson t'i marrim një intervistë. Një ndër ndërtesat kryesore është Downtown One, e cila është shoqëruar dhe me një debat. Desha të di, sepse sot ajo konsiderohet si një ndër ndërtesat më të larta dhe konsiderohet si një hapësirë që po kthehet në një landmark. Now, it's nice to be here now, yeah? Because we are here on Skanderbij Square, and we look around, and we see that your city is densifying. And it is as if around Skanderbij Square, you see like a collection of buildings coming. I would call it the Albanian collection. And it's like an expression of a kind of new kind of besa, you can say, like a new kind of coexistence of the past, of the future. And this future in Albania is very specific, because it used to be the poorest country in Europe. It has grown in 20 years in a fabulous way. It wants to be part of Europe, but now the Europeans come themselves here. So it's a bit, and your energy is fabulous in what you try to do. And this collection, I think, expresses that energy. So what can we do in that way? So on one hand, I think I appreciate the design of the square. I appreciate this feeling that it's coming, that things are uniting, one could say. That there are different architectures that celebrate that. And that there is old buildings like the opera or the museum are renovated, or the Italian buildings over there are part of it. And that you see a new layer coming into the cities. So Downtown One is one of them, of the collection. And it expresses that a high-rise, two things. It turns itself towards the plaza. So on the side you can see that it's like this. Secondly, it is a mixture of program of offices and housing, and we try to differentiate every house by popping in, popping out. And this popping in, popping out causes not only special rooms, causes also different houses. It causes also neighborship. Because when I'm on the balcony, I can say hello to my neighbor, or do you have wine? In the middle of a so it adds to this collection this relief on both sides. And we decided to express the map of Albania like that every house somehow represents a town, which is on that way. And why then using also something? Because in Europe, I believe in Europe. I love the European project. And I think also that it's a combination of unification, having together an army, having together a university system. But on the other hand, I love the differences. I love the languages that are different. I'm sorry I don't speak Albanian, which is stupid. I should do it. But to express then this kind of tiny corner of Europe, not so many people, that you are here, is what this building a little bit tries to express. It doesn't want to be nationalistic. It wants to be pop, one could say. It wants to, and it's one of the ways of expressing what you are, what you have been, or what you can be. And that's why I emphasize that this cannot be the only landmark. Forget it. But this can be hopefully one of them that adds to this nuanced vision on what a country like Albania can do in the future within the puzzle of Europe. Një objekt tjetër i cili vjen nga ju është edhe
Tirana Sarok, i cili ka dhe një portret në fasadën e tij, domethënë improvizohet përmes një portreti, ku gjejmë një ndërveprim. Dilema në këtë rast është nëse skulptura ka qenë ajo e cila ka reflektuar në arkitekturë apo vetë arkitektura vjen si një vëllim hapësinor. That's a good question. Thank you. Is this a sculpture by architecture or is it architecture through a sculpture? And the reality is a combination of the two. We were asked to make a higher building. It's not the highest. It's a small tower, and we could not do much in a way. So we decided that it would be good to dedicate, therefore, to make a buste out of it, and use that buste to express, say, the Skanderbeg Square. He is, or was, say, for Albania, one of the inventors of the place. He was the inventors of the culture, one could say, and the political culture, and so we made this kind of apartment building and office building that he looks to the. Initially, he was looking to that part, but then he turns his head and looks to his children here. So that's what this building is going to express, and it will be done in a very light way. It will be almost abstract, like if Escher has made this kind of drawing of someone that has a glimpse of that drawing, of that buste will be there. So the sculpture became first, I think, and found its place, almost like contemporary artists. Oldenburger would do it in that way and find this kind of position. And then again, I think this confirms also the combination of past and future, that it's translated into the sculpture of light, basically, in itself, that people live in it. That is, I think, also very courageous for the owners, and that's different from many other places. That you can do that here is I would say, is an expression of freedom. Which in other countries, if you have figurative or arty architecture, you're not allowed, because it's very serious if you do that in Germany. But here, I think it's like, again, an expression of this kind of besa, this kind of coexistence that you are investigating and that you're like celebrating. And I think he helps a little bit on that. Gjithashtu një ndër projektet e juaja, më të realizuara mirë, janë, domethënë, është edhe ndërhyrja tek piramida. E konsiderojnë ndërhyrje duke qenë se është një objekt ekzistues, madje ka pas edhe një ndjeshmëri sa i përket ndërhyrjes ose ruajtjes, konservimit të saj. Kjo ndërhyrje që ju keni realizuar, duke u referuar identitetit të saj, sa mendoni se mund të rigjemte projekti juaj i ri identitetin e dikurshëm të piramidës? Well, the pyramid is a very sensitive issue, in a way. And I remember that we were discussing in the very beginning when to find a concept together with all the people that were involved. It's like you can do a couple of things. Or you destroy, then you don't know anymore history. Secondly, you completely bring it back to what Hosha has been doing to show that. Or celebrate, say, somehow the chaos that came up in that moment that people went on top of it. People went and made radio in it. People overtake that moment. So then the decision was made not to destroy the building, but not also to completely repair, because that would neglect one important part of the history of your country, and to find a way to live with it. So what we did is propose, one, it's completely open, it's park, you can go through it, it has no walls. Secondly, you can go up, and everybody
also your grandfather can go up. Because it's safe now to go up with stairs. There's one slider, so there's lifts, so that you can share that. And I made seats on top, so that the new parliament can come together on that part. And then you inhabit the park and the monument, in this case with a school, with young people that are sprinkled on top and in it and outside it as a kind of village, as a kind of squatting the building. And that's celebrated by this rainbow of colors, so that every box has an identity, and together they make this rainbow together, almost this unification, or this being together in a way. And with that, I do hope to give it more perspective and to celebrate this overcoming and to make that manifest. And that's a choice. I know, any choice is something, but you made a courageous choice. I didn't do it. I only executed then this formulation that came out of that discussions. Tirana është një proces ndërtimi. Desha të di një këndvështrim tuaj, si e mendoni atë pas disa vitesh në aspektin e arkitekturës? Most important aspect, I think, of this transformation, do have the feeling that you're never finished. Because never finished means that you give an opportunity for any generation to continue, to improve, to comment, and to add, and to make, therefore, the Albanian and Tirana landscape of architecture and urban spaces richer, to make the story longer, to make it more intelligent than it can be. That's the project that I can see here. I borrowed it from Rotterdam, also a city that is specialized in that feeling. Go on, make the Rotterdam collection, and to add to it. And there's a lot of work to do in Tirana and also in the wider region and in Albania. I think that soon you will talk more about all the suburbs that surround the city. How can they emerge, improve in quality, in togetherness in a way? You are going to talk about the mountains on both sides. What do the mountains do with you in that way? And to Kulla Downtown One, me pozicionin e saj strategjik në Tiranë, përgjatë bulevardit Bayram Curi, ka potencialin për të bërë një landmark fantastik për qytetin. Duke qenë ndërtesa më e lartë e Shqipërisë dhe me kate që ndryshojnë në volumetri, krijon një pamje impresionuese. Një kull dizajni së cilës është bazuar në siluetin e territorit të Shqipërisë dhe morfologjisë së saj. 150 metër arrin lartësia e kësaj kulle, e cila spikat dukshëm siluetin e qytetit. Erion, përshëndetje, ne vim nga një takim me Winy Maas, i cili është autor i disa objekteve. Një ndër objektet për cilat ne po flasim sot është edhe Downtown One, ku ju jeni dhe arkitekt që ndiqni punimet. Desha të di, është e shpesht vizita e Winy Maas këtu dhe si është ky raport i juaj në procesin e ndjekjeve të punimeve, po them deri në fund. Përshëndetje, në radhë për faleminderit që erdhët dhe keni ardhur në objektit më inovativ dhe më të lartë në Shqipëri për momentin. Winy Maas, arkitekti më vërdëvës, vjen goxha shpesh dhe inspekton punimet. Ai është shumë interesuar për pjesën e volumetrisë, të fasadës, për ndriçimin e fasadës, për landscape-in dhe çdo detaj tjetër që ka të bëjë me dizajnin e objektit. Volumi në vetvete paraqit hartën e Shqipërisë. Si ju edhe e shihni,
dhe siç është bërë ditur. Po është njohur tani dhe është kriju jehona e identifikimit mes hartës. Patjetër. Kjo hartë krijohet nëpërmjet daljeve volumetrike që futen nga një krah dhe dalin nga pjesa tjetër. Pra në të dy krahat e objektit ne kemi hartën e Shqipërisë të paraqitur. Ky është një ikon dhe është një simbol për Shqipërinë. Dhe investitori vet Castrati Construction e ka mirëpritur shumë mirë këtë pjesë dhe shumë interesuar dhe shumë i kënaqur që bën këtë objekt. A është i vështirë vini sa i përket realizimit projektit? Mund të them që kemi pas diskutime me të, ka vështirësi, objekti paraqet shumë vështirësi, por besoj se kemi dhe mirë kuptimin e tij në procesin e realizimit dhe çdo gjë ka vajtur shumë mirë deri tani. Pyetja ime faktikisht i referohet edhe kësaj, se duke qenë se është një përvojë e parë në Shqipëri me një objekt me përmasa të tilla, kam përshtypjen që dhe shërbimet janë shumë specifike dhe kjo rrit edhe ato kërkesat, aq më tepër nga autori i veprës. Patjetër. Kërkesat janë shumë të larta, vërtet shumë të larta dhe ai kujdeset për çdo detaj. Qoftë për ndriçimin, për konsolat, për gjelbrimin e shtuar në për balkone dhe lozha, për çdo detaj, për landscape-in, sepse landscape-in vetvete do jetë një vazhdim i parkut që ka qenë 7 xhuxhat dhe është bërë park dhe do vazhdoj parku po prapë dhe në pjesën e downtown-it. Respektohet dhe shkuara. Aktualisht çfarë faze jemi? Shohim që po zbardhet fasada, nga skelat, jemi në fund? Aktualisht jemi në fazën përfundimtare të fasadës, në pjesën fundore të saj, pra skela ka shkuar deri në katin e 15 dhe nga kati 15 deri poshtë kemi një ndërthurje materialesh dhe kur të mbaroj dhe kjo pjesë, besoj për 1 muaj, 2 muaj, e gjithë skela do ulet dhe fasada do dalin dritë. Kam përshtypjen që disa kate do jenë për biznese. Kur pritet të inaugurohet, nëse mund ta quajmë kështu ky objekt? Po, neve po punojmë shumë intensivisht për këtë pjesë dhe besoj deri në mars të vitit 2024 do jetë funksionale, po. Me që kemi 100% funksionale. Besoj e kemi mundësinë që të bëjmë një vizitë edhe të shohim nga afër gjitha njësitë, shërbimet. Këtu paraqitet maketi i objektit, një gjë inovative për objektin, nëse më them, sepse maketi e tregon veten, është mbledhja e gjithë ujrave të shiut dhe kanalizimi i saj, ujrave të taracës dhe të fasadës, kanalizimi i saj në pjesën e sistemimit me depo ujë dhe ky ujë i shiut pastaj ripërdoret me pompa për të vaditur gjithë pjesën e parkut që do vazhdoj edhe në pjesën e downtownit dhe pjesën e gjelbrimit vertikal. Materialet e përdorura është guri dhe pjesa e alpolikut. Pra, në pjesën fundore të objektit, nga kati i 15 deri poshtë, fasada ka një ndërthurje të materialeve të alpolikut, pra elementeve metalik dhe të gurit. Kurse pjesa e hartës është ruajtur e gjitha me material alpolik. Arkitekti Winy Maas do që edhe pjesën e hartës ta ndriçojë, pra të bëjmë një lighting facade. E identifikueshme. Të jetë identifikueshme dhe të jetë edhe në natën të jetë po prap një landmark i objektit dhe i Tiranës. Koncert jam shumë gëreshtar ditë. Sa janë për masat e tyre? Koncert Për variojnë. masat më ekstreme. Për masat më ekstreme janë 6 metra. Deri në 6 metra. Pra variojnë nga 3 metra deri në 6 metra. Objekti është mixed use. Pra objekti është i ndarë në 2 pjesë. Nga kati 0 është vetëm për pjesën e hyrjes dhe kemi njësi shërbimi. Pra hyrja e banimit me hyrjen e shërbimeve do jetë ndarë. Do ketë privacy. Dhe komplet nga kati 1 deri në katin e 17 ne kemi ambiente shërbimi dhe zyra. Kati 18 i objektit është kat teknik, pra është menduar që gjithë kati 18 të funksionojë si kat teknik ku do jenë gjitha pajisjet teknike të kondicionimit që shkarkimet, kondicionimit, gjitha që hynë në objektin në shërbim. Katet e sipërme nga kati 18 deri në katin e 40, pastaj janë menduar për banim.
t'ju them që një nga materialet e aplikuara është edhe profilet e vetratave dhe veçantia e tyre është, po ta shihni strukturën, është e llogaritur për të mbrojtur forcat e erës. Pra forcat e erës tu janë llogaritur deri në 3 kN, sepse është shumë e fortë era në këtë lartësi. Dhe sigurisht dhe dizajni është i tillë, elegant, që edhe në pjesën e interierit ai të jetë i pranueshëm, por është diçka teknike. Më duket që kemi bashkëpunuar me Alumil Albania, apo jo? Po. Në kontraktorët tanë janë ndër më të mirët si lokal, por edhe të huaj. Ne kemi shumë në kontraktor të huaj për të realizuar këtë kullë. Janë aplikuar profilet M63 dhe M530. Ky është përzgjedhur si profil për pjesën e vetratave me rëshkice, ndërsa pjesa tjetër që është fikse është një profil tjetër. Këtu ndodhemi në katin e 32 të kullës, ku kemi bërë edhe një balkon shembull. Unë t'i shpjegoj pak pjesën e materialeve. Pjesa poshtë është veshur me gur natyral dhe pjesa e fasadës është me alpolik i cili imiton pjesën e gurit, pra teksturën e gurit. Kjo bëhet për reduktimin e peshës? Po, kjo është bërë për reduktimin e peshës, patjetër, por në katet poshtë është ruajtur gjithsesi pjesa e veshjes me gur. Pra kemi ndërthurje të gurit me pjesën e alpolikut. Gjithashtu, po të shihni, të gjitha elementet, pra fugat horizontale dhe vertikale të objektit ndjekin dhe pjesën e balkoneve dhe të veshjeve të pllakave të gurit. Pra çdo gjë është në linjë dhe në sinkron me njëra tjetrën. Gjelbrimi këtu është shumë i veçantë sepse sipas hartës, pra zonat e hartës, është përzgjedhur dhe gjelbrimi. Domethënë kemi gjelbrimin e kemi lokal. Gjelbrimin e kemi lokal të gjithin dhe është përzgjedhur që sipas qyteteve apo zonave të Shqipërisë të vendoset edhe pjesa e gjelbrimit të përbalkonit. Këtu që kemi bim halore, kemi i bredh, në çfarë zonë i bie që të kemi? Këtu jemi në zonën veriore, jemi tek Kuksi, te Travoja. Ju përmendëm më herët që kati 18 është lënë i gjithë për shërbimet. Mund të them që në Shqipëri është kulla e vetme që ka një kat teknik, pra në pjesën e vet, në krahasim me kullat e tjera. Pra kjo është një inovacion për Shqipërinë, është kulla e parë që ka një kat teknik, që shërben për gjitha pajisjet teknike. Këtu ndodhemi në një apartament tip, ne kemi 20 kate apartamente. Janë rreth 200 apartamente në gjithë kullën dhe mesatarisht 9 deri në 10 apartamente për kat. Sistemet e sigurisë në kullë janë maksimale. Kemi sisteme me sprinklera, sistem antizjarr në të gjitha apartamentet. Gjithashtu, muret e gipsit janë certifikuara që durojnë 120 minuta zjarrin. Sistemet e sigurisë kemi 2 shkallë sigurie për evakuim të banorëve dhe gjithashtu 2 ashensorë që janë të dedikuar nga 12 ashensorët që ka gjithë kulla, 2 ashensorë. Domethënë gjithë kulla ka 12 ashensorë për shërbime dhe për banim. Janë 4 ashensorë për pjesën e banimit dhe pjesa tjetër është për shërbime. 2 nga këta ashensorë, që është njëri dedikuar për banimin dhe tjetri për shërbimet, janë antizjarr. Pra në momentin që kulla ka një avari, normalisht bien gjithë alarmi, gjithë sirenat në kullë dhe këto të dyja janë për personat me aftësi kufizuar. Domethënë kemi një siguri maksimale. Siguria është maksimale. Jemi tek Taraca, që është pika më e lartë e qytetit, ku mund shohësh 360 gradë panoramën e Tiranës. Këtu do ketë një hapësirë që publiku mund ta frekuentojë apo jo? Atëherë, këtu ndodhemi në lartësinë 150 metra. Është lartësia 150 metra, është lartësia më e lartë në Tiranë për momentin. Funksioni i Taracës do jetë kryesisht
funksion teknik, por siç mund ta shihni edhe pjesa e parapeteve do të jetë parapete xhami dhe arkitekti Winy Maas do që të bëjë për akses për publikun. Normalisht është një akses i limituar, por akses që të shihet gjithë pamja mrekullueshme që është në qytetin e Tiranës. Gjithkush nga Tirana mund ta vizitojë, po par panoramën e Tiranës. Kjo sipërfaqe aksesohet nëpërmjet ashensorëve. Ne në total në kull kemi 16 ashensor. 4 ashensor janë të dedikuar për pjesën e biznesit, 4 katet e para që do jenë biznes janë të shpërndarë në 2 ekstremet e kullës, 2 nga 2, ndërsa në pjesën e bërthamës së objektit, pra objekti ka një bërtham kryesore në gjithë gjatësinë e tij, kemi 12 ashensor të tjerë, 4 të dedikuar për pjesën e banimin dhe pjesa tjetër janë për shërbime. Në pjesën e terrasës aksesojnë ashensori antizjarr dhe një ashensor tjetër i dedikuar vetëm për katin 39 dhe pjesën e terrasës. Unë të falenderoj për gjithë këtë guid, por besoj se do kemi një vizitë tjetër të radhës, ku atëherë mund të marrim dhe gjithë shërbimin që të ofron përveç panoramës dhe shërbimet e tjera që ofron e gjithë kjo strukturë. Patjetër, jemi të mirëpritur. Fatjon, sërë që në shkon mendja që të kryem disa veprime nevojshme nëpër banka, në shkon ndërmend edhe radha e pashmangshme. Duket që kanë zgjidhur bankomatet, por çfarë bankomatet e BKT-s nga këto shërbime na mundsojnë dhe na shmangin të jemi në radha? Bankomatet e BKT-s ofrojnë shumë mundësia për klientët tanë si dhe për jo klientët në fakt. Ajo që ne edhe jemi për ata që janë klientë BKT-s. Patjetër që po. Edhe për ata që nuk janë klientë BKT-s me veprime pa karta, si tërheqja, derdhja në llogari të klientëve, si dhe shumë transaksione të tjera të cilat ne do i lançojmë së fundi. Dhe mund t'i shohim nga afër apo jo? Patjetër që po. Ky është bankomati smart që ofrohet nga BKT në shumë lokacione për klientët tanë, i cili ofrohet edhe në 7 gjuhë, si të shohim. Transaksionet pa kartë janë një risi në fakt për jo klientët, të cilët mund të kryejnë veprime në këtë bankomat, duke tërhequr pa kartë, duke derdhur në llogari pa kartë, ndoshta për të kryer edhe pagesat e kartës kreditit dhe të kredisë. Identifikohen ata të cilët mund ta përdorin? Identifikimi në fakt bëhet me numrin e personal në kartë identiteti dhe me numrin e telefonit. Bëhet një identifikim i tillë. Banka Kombëtare Tregtare është pjesë e procesit të transformimit digital në fakt, ku ne synojmë kanalizimin e klientëve nga dega klasike në kanale digitale dhe në një terminal të vetëshërbimit. Pra ne bankomatin smart e quajmë një terminal të vetëshërbimit, pasi ofron një shumëllojshmëri transaksione dhe veprime për klientët tanë. Dhe do kemi mundësi që të kemi të shpërndara nëpër Tiranë dhe nëpër rretha apo jo? Patjetër, bankomatet tona janë në gjithë Shqipërinë, shumica e tyre ndodhen në Tiranë, por ka dhe nga veriu në jug. Është lehtësim shumë i madh për gjithë klientët e BKT që të kenë këtë mundësi dhe këtë akses kaq shpejt, pa procedura dhe pa radha. Unë mund të shoh besoj edhe llogarinë time këtu. Do të flasim sot për ndërmarrjen Aksolajt, produset e së cilës kanë në qendër të vëmendjes së tyre bashkëpunimin e ngushtë me figurën e dizajnerit. Të gjithë ndriçuesit e prodhuar nga Aksolajt janë realizuar në fakt nga dizajnera me famë botërore. Mund përmendim këtu Simone Mikelin, Timo Ripatin, Sara Moronin dhe dizajner të tjerë.
Kemi bërë bashkë pak episode shumë, por kemi marrë shumë informacion deri tani për pronat që ju keni në dispozicion për tregun e Dubait. Kaq informacion sa kemi marrë, kemi një formë më konkrete se si mund ta sjellim para publikut? Atëherë sigurisht që kena raste konkrete, por që unë mendoj ta bëjmë një formë tjetër. Unë mendoj që këtë eksperiencën e të blerit një pronë në Dubai, le ta sjellim në formën më reale duke qenë ti roli i blerësit. Do vish me ne, do të merresh komplet eksperiencën e blerjes një pronë në Dubai. Unë kam përshtypjen se do ta gjesh veten shumë komod. Se besoj se do jem shumë komod, po eksperiencën nuk e refuzoj. Do kemi mundësi të shohim pronat, do kemi mundësi të vizitojmë komunitetet ndryshme që janë duke u zhvilluar me disa miliona metra katror ndoshta. Do marrim më të mirën e Dubait dhe do e tregojmë hap pas hapi se si edhe se sa e thjesht është që të blesh një pronë në Dubai duke filluar nga Tirana dhe duke e mbyll si proces në Dubai. Unë do të tregoj një nga projektet më të bukura që ne kena në dorë aktualisht, edhe do të tregoj se si ne operojmë zakonisht kur ne marrim ekskluzivitet për një ndërtesë të re që është duke u ndërtuar. Unë kam zgjell një nga kompanitë më prestigjioze që quhet Shoba. Për të tretin vit rradhi ajo del në vendin e parë për sa i përket cilësisë për cilën e ndërton, edhe kohës që ajo i ka dorëzuar projektet e saj. Përfundimin e projektit. Në përgjithësi ka dorëzuar më përpara datave që vetë i ka përcaktuar. Po. Kjo është një garanci shumë e rëndësishme sa i përket klientëve, ëh. Shumë e rëndësishme, ne kena zgjellë me punu vetëm me kompanitë që kanë më shumë se 20-25 vite që operojnë në zonën e Dubait. Atëherë, një nga projektet që unë kam nërmend me të prezantu është ky projekti këtu, që quhet Shoba One, i cili ka një arkitekturë shumë të veçantë. Duhen nga si kontenjer faktikisht, duhen sikur janë huazuar nga koncepti i realizimit të kontenjerëve. Ashtu duket, ti je vetë arkitekt edhe i kupton shumë mirë. Normalisht, domethënë duhet që standardi cilësisë është këtë tjetër. Është shumë lart si standard cilësie edhe çfarë tipologjie gjejmë këtu? Këtu gjejmë apartamente 1 dhomë me kuzhinë, 2 dhomë me kuzhinë, 3 dhomë me kuzhinë dhe 4 dhomë me kuzhinë. Dhe në përgjithësi këto që janë me 4 dhomë me kuzhinë janë duplekse, të cilat ndodhen në këto lidhjet e kullave, se këto janë 1, 2, 3 dhe 4. Janë 5 kulla, po këto duplekset ndodhen në mes të këtyre kullave. Në hapësirë dhe ndërmjetme. Atëherë çka ka të veçantë ky projekt? Këtu përpara do ketë një fushë olimpike të golfit. Një gjë që nuk është e zakonshme, sepse në përgjithësi aty ku ka vila, ka fusha golfit. Është rasti i parë që një blok ndërtimi i tillë ka një fushë golfit gjigante aty përpara. Që ta kënaqë edhe syrin në momentin që ti e ke, domethënë pamje nga fusha golfit ke një. Në çfarë faze është tani ky projekt? Kjo është në fazën e parë, sapo janë hap gropat. Shitjet kanë filluar ka 1 muaj e pak, por që dhe është kompania që i përmbajt afatet, ëh? Absolutisht. Që I përmbajt afatet dhe cilësia e ndërtimit është në nivelet më të larta. Cilat janë çmimet këtu? Apartamenti 1+1 fillon nga 1.4 milion dirham. Apartamentet 2+1 fillojnë nga 1.8 milion dirham dhe në bazë të kategorive shkojnë edhe më lart. Dirhami me euron është pak a shumë 1 me 4, kështu që mund bëhet llogaria shumë e thjeshtë. Okej, pash ishte projekt megjithanë shumë tërheqës, edhe bëm domethënë ti është që ti investosh atje. Po më rëndësishme është si funksionon çështja e pagesave, rezervimi, gjitha këto, ka një procedurë fikse? Po. Atëherë, çdo pronë që është në fazën e parë të ndërtimit është e mundur të pagu me këste, po pas ndërmjet bankën. Që do të thotë, ti nuk ke nevojë me pagu më shumë se 20% si kësti i parë, plus 4% që është pagesa e transferimit të pronësisë nga shitësi tek blerësi, që mund të jesh ti në këtë rast, që do të thotë 24% është kësti i parë. Atëherë, në vitet në vazhdim, në varësi të kohëzgjatjes të projektit,
do paguhen edhe këstet e tjera. Që do të thotë ti ke kohë për të akumulu edhe për të pagu me këste. Ndërkohë, rritja e vlerës pronës, se këtu du me dalë, rritja e vlerës pronës për një vit është e konsiderueshme, është gati sa 2 fishit ardhura që vinë nga qiraja mujore e zakonshme në Dubai. Dhe këto është pjesa e fitimit ku gjithë janë duke shfrytzu pse Dubai është kaq. Do të thënë një investitor vetëm me këstet e parapagimit fillestare me rritjen e vlerës pronës për gjithë vlerën e pronës. Përfitues dhe me rritjen e vlerës pronës për një vit apo 2 vite sa mund të jetë afati i mbarimit. Një pronë nga fillimi deri në fund shitet 4 herë, duke marrë fitim 20, 30, 40, 50%. Agjencia Shërbime Ekstra ka 13 vite në tregun e imobiliares në Shkodër. Është themelu në 2010 nga Marilo Stergaj. Edhe gjatë rrugtimit tonë 13 vjeçar, ndryshimi i tregut ka rrit me hapa galopal. Që nga 2010 e 2023 si jemi sot, çmimet si për blemje, si për shitje, si për qëra, ka në pas rritje vit për vit. Në qoftë se para 10 viteve një apartament e ke ble me 600 euro metrën katëror, sot në qendrën e Shkodrës e blen me 1200 euro metrën katëror. Në qoftë se para 10 viteve një objekt ka kushtu me qëra po themi 300.000 lekë në muaj, sot e merr me 1.000 euro, 1.500, 2.000 euro në muaj. Sot ne do të shkojmë për të pa 2 prona, si kolegja jonë Serena Hila, ka shku në terren dhe i ka marrë si prona. Ne do të shkojmë bashkë me Serenën, të shohim nga afër dhe t'ia sugjerojmë klientëve tonë si na kanë lënë kërkesat e tyre. Atëherë fatjan, kena mbrit këto, është kjo objekti. Kjo më përpara ka qenë bank dhe e mira do kishte kanë që përsëri të kemi një klient që e merr për bank, edhe kishte kanë diçka bukur sepse kishte rritë historinë e rrugës. Por patjetër nëse ka kërkesa, ne na të hapur me marrë dhe për hoteleri, për shoqata, për qendra tregtare. Ma përpara agjencitë ose agentët që kanë operuar në tregun e Shkodrës kanë operuar me afishime, letrat në gjithëra në mur, si kërkoj me ble apartament, kërkoj për qi. Kurse ideja jonë ka qenë si mu zgjanu, jo me nejtë vetëm brenda Shkodrës, po edhe në për gjithë botën, duke punu online. Edhe ne kemi kriju rrjetet tona nëpërmjet rrjeteve sociale, duke publiku pronat online si çdo migrant ka mundësi me pas me ble pronën si ai dëshiron në qytetin e linjës tij. Edhe ne kemi punu shumë me rrjetet sociale. Edhe ajo ka qenë arma më e fortë, edhe jemi sot ku jemi këtu në agjencitë, po themi më të mira në Shkodër, si kemi kërkesa për ditë, si për blemje, si për qëra, edhe gjo mirë si kemi kërkesa edhe për shtim stafit, si për ditë vinë çuna goca si kërkojnë për me ardhë me ba pjesë të stafi jonë, ekstra. Fakti se ndodhet në një zonë shumë turistike dhe shumë e vjetër e Shkodrës,
Edhe fakti si kemi një objekt kulture, galerinë e arteve, fotomarubit, ke i rrit vlerën. Patjetër që po. Mund të sugjerojmë edhe në banket, pse jo, se kjo ka shërby si bank në vite, pavarësisht në 1905 është kthy në hotel. Ka një histori dhe mund kjo të sugjerojmë në një klientit të interesuar për një mini qana tregtare, sepse Shkodra ka shumë nevojë për një shërbim. E vërtet, ka nevojë. Me keqardhe në Shkodër nuk e ke një të Merfield, por të paktën një mini qendër tregtare do t'i kishte shku shumë. Edhe ne do mundona Shkodrës edhe pedonales. Po, patjetër. Do mundona sa mundeni ta kërkojmë këtë mundësi, dhe pse jo me shfrytzu, sepse është një lokacion shumë të mirë në vendoren e Shkodrës. Ne sëren kemi edhe një takim tjetër, është Olsi duke na prit për me pa një objekt tjetër në rrugën e Gjoadolit pranë zyrës tonë ekstra. Shkojmë të shohim? Po, patjetër që po. Kërkesat më të mëdha si kena si agjenci për pronat si për shitje, si për qëra, në qytetin e Shkodrës është zona e pedonales. Zona Gjoadolit, këtu vënodhemi për momenti si kemi edhe zyrën tonë. Kërkesat më të mëdha janë për ambjente biznesit, si restorante, hoteleri edhe zyra turistike. Zona pedonales po ashtu, edhe ka shumë kërkesa nga ana e restoranteve, hoteleve edhe ambjenteve për zyra, për suvenire, dyqane për suvenire. Kjo janë kërkesat më të mëdha si ka zona e pedonales. Gjoadoli është një në rrugë më të vjetra të Shkodrës. Bëhet fjalë kjo ka qenë gjithmonë rrugë tregtare, si ka qenë prej të truma duke vetëreja deri në fund të katedrale, kjo ka qenë zonë tregtare. Si ka pas kavaç, ka pas putstar, ka pas çdo lloj biznesit si i ka shërby kos, tu ka funksionu si rrugë. Edhe ne pikërisht për duke qenë zonë tregtare, zonë e vjetër, edhe kjo ka qenë ideja jonë si zyren me hap aty ku ka themelu tregu i Shkodrës, edhe me i dhanë po të njëjtat vlera duke reklamu maksimumin e pronave edhe me nejnë shërbimin e klientëve. Serena, kjo është objekti që Olsi sot do të na prezantoj. Olsi, si jeni? Përshëndetje, si Olsi? Sapo kemi marrë këtë godin, është një godin 3 kaqe dhe një kat bodrum. Është e përshtatshme për një biznes, për një mini qendër tregtare ose një qendër tregtare mirëfill. Është një ndër pronat më ekskluzive që ne kena në portofolin tonë prona. Shumë edhe nohet fiks një pozicion shumë interesant, një rrugë me histori si rruga Gjoadolit, pikërisht edhe afër zyrës tonë ekstra, kështu si kjo edhe për një hoteleri mund të sugjeroj një klientit. Për një hoteleri mund të funksionojë dhe një bar lounge ose një restorant i vogël të batin e parë. E kemi ekskluzive? Po, është pronë ekskluzive. Qincat i kemi ne? Po, i kemi ne. Bravo, si këto. Po të him të shohim rënë.